Shikues të emisionit Paradite në RTI, është koha për mësafirin në studio dhe me neve është Arber Zekaj, psikolog. Arber, salam aleikum i sërde. Aleikum salam dhe mirë si u gjitha. Faleminderit edhe nga ona juaj. Arber, jemi mësuar në shoqërinë tonë pothuaj se çdo e dyta fjalë thuhet shko te psikologu, ke nevojë për psikolog. Mirë po, çka është psikologjia dhe pse ke shpërhin në shoqërinë tonë? Në këtë botën pothuaj se është i njëjti stigmatizim në raport me psikologun, po në këtë rast ku po flasim për psikologun, nuk do të më ngatrun ashta me dhe me profesionet tjera të shëndetit mendor, qoftë me psikiatrin, qoftë me psikoterapistin ose një profesion tjetër. Njerëz të marrin psikologjinë si diçka cili mundet me lezu diçka mrena për mrena teje, mi po në realitet psikologjia është shkencë cila merret me sjellën edhe merret me emocionet e njerëzve. Edhe pse shumë njerëz e paragjikojnë se aja është shkencë cila lexon shpirtin e njerit, mirë po në realitet nuk ka të bëjë me ato, sepse kanë ndryshu sistemi, ose kanë ndryshu shkollat e psikologjisë, mëse në shkollat e psikologjisë janë të shumëta. Sot fatmirësisht, edhe pse është psikologjia është shkencë mjaft e re, përgjithësi shëndeti mendor ose shkencat e shëndetit mendor janë shkenca të reja, dhe prej tyne edhe psikologjia është shkencë e re dhe akoma nuk e dina, domethënë akoma është në zhvillim e sipër, po me çdo zhvillim që e ka, është një pjesë e domosdoshme. Pse më shku te psikologu ose pse mos më shku te psikologu janë tema të vazhdueshme ose plot njerëz që e thojnë, sigurisht secili për veti mundet me vendos kur më shku ose kur mos më shku. Mirë, po do të më pas parasysh se psikologu është një profesionist i cili mundet më ndihmu ty në shumë aspekte. Na fatkeqësisht jemi mësuar më mirë me problematikat organike, për shumë nëse kena gripin, na automatik e shkojnë atë mjeko edhe kërkojmë ndihme të caktune që ajë mundet me dhonë, ose ke mangin fët, ose pëzmatim të fytet, me njëherë na shkojmë të mjeko, mirë po ka herë kemi disa dhimbje të mrenshme që i kanë të bajnë me nefsin tonë, edhe jo me shpirtin tonë, po kanë të bajnë me nefsin tonë, atër që to janë gjana cila na nuk i desmi qatë shumë për to, që aja dhimbja. Kur ti njerëzit i pyt si po ndjesh, na më marë që na ndjejmë edhe gëzim, ndjejmë edhe idhnim, ndjejmë edhe trishtim. Tash mos merrja me qëto gjana, ose mos merrja me qëto emocione, nëherë kur t'janë të trazume, si rezultatin a ngjarje që ka ndodhë një të në tonë përdiqme, mos merrja me to e banë që na me pas në e problem të caktun. Që na do të me ditë që psikologu është një profesionist, cilin na pa hezitim, mundu me konsultu, normal që nuk mundu me konsultu se cilin psikolog, na du me pas një psikolog besushëm, cilin ti besojmë, sepse edhe mjekun kërë konsultojmë, për neve është shumë rëndësishme që ai mjeku me ka një besushëm. Por nuk është nai diçka jashtë toksore psikologu, tash më njerëzit vishpe e pranojnë psikologun, mirë po kishme qenë mirë me e pranu psikologun para se ti me u referu, ose para se ti mi kryt një sër kontrola shtjera, kishme qenë mirë mjeku i përgjithshëm edhe mjek në përgjithsi me referu rastet që janë të dëmëllë rastet që prime kanë nevoj për konsultim me psikologun, po kur të keshë nuk ka nëse njerëzit menojnë që diçka me mund sësh në regull, bat një vlerësim fillestar, ekzaminimi statusit mendor, ato vrejhen komplet nevojat, edhe qysh me e studje me që ato probleme cilat në realitet mundet me dyshu dikush që i ka. Pra njeriu e cili mund të ketë probleme, nuk është ofenduese për të nëse ai mendon që ka nevojë për një psikolog, me shku për një konsult, nuk është diçka ofenduese. Sepse në shoqërinë tonë kështu nifet, nëse shko te psikologu, pastaj si njerëzit kur ti njehsh në jetën e tyre të përditshme, thonë që unë lexoj libra të psikologjisë, edhe besa edhe kur ti je në komunikim të mirë me ta, thonë që se cili kemi nevojë për psikologun. Mi posojnë anë gatë shumë na me e pranu që të pjesë. Nuk është se cili që ka nevojë për psikologun. Janë një pjesë e jo një atë cilë ka nevojë për psikologun, se për këshilën e psikologut. Sepse të ke fundit në ashta një këshilë, caktu unë mund me dhalë dikush tjetër, edhe na me thonë që pse me shku të psikologu me marë qatë këshilë. Mi po në realitet qatë këshilën që ti e merë në kafe, nuk është një sigur se e merë të psikologu. Sepse gjukimi nuk është i njëjtë. Gjukimi që e ban psikologu, karshi emocione dhe sjelljeve, edhe ato para gjukimet në kokën e psikologu, cilat mundën me ndodhë si rezultatit që të ndimet që ti pe kërkon, banë që e psikologën me bo dishka të veçantë. Mirë, po njerëzit normal, ata janë vedisu edhe pe din që ka nevoj për psikologën, vetë faktin që ata pe përëklamojnë një gjatë e tjilë, mirë, po nuk marrin që atë hezitimin me shku të psikologë dhe me konsultu.
përpiqen me e gjetë ndihmë nëpër libra, përpiqen me gjetë ndihmë nëpër ligjëratat caktuar në YouTube, mirë por nuk marrin hezitimin ose nuk marrin hezitojnë me shkumë e marrin ndihmën ose konsultën e caktuar të psikologut, sepse në bashkëpunim me këtë rast me klientin, me personin që po kërkon ndihmë, psikologu kishin më shumë të më gjykuq ato gjona se çato çato problematika të cilat po mendojnë vetë individi që i ka. Ky hezitimi është për shkak se nuk po mund më shpreh tek psikologu apo çfarë arsye? Normal, nëse ti shkon te psikologu, mënyrë të pavedeshme të edin që kemi ballafaqu me diçka tonë të mbrëmshme. Mos pranimi i gjendjes tonë të mbrëmshme është pjesë e pavedeshme e jona, sepse mekanizmat tonë mbrëmshëm ose janë mekanizmat pavedeshëm. Tash rezultati që sojna është qaj që unë nuk du me ballafaqu. Tash, sepse zgjidhja më e mira kishme qenë ballafaqimi. Dhe ti e din që ti psikologu ki mu ballafaqu me problemet e tua në mbrëmshme. Ose ki disa ngjarje që ti menon me atë paragjykimin tanë që psikologu si të shek, o me ditë çka po ndodh mrena për mrena teje. Mi po na nuk e dim çka ndodh mrena për mrena individit. Na mundu me lezu sjellje caktune, sepse e dim një sjellje caktune, një ngjarje caktune, mundet me prodhu disa problematika në jetën tënë përditshme. Kështu që tash nuk është që na kemi bo jetën më të mirë në të mundshme. Na jemi kemi përjetu luftën, na çdo ditë ka mundësi që kemi përjetu dhunë, edhe mbi mësuesat tonë, përjetojmë çdo ditë stres në punë, ngarkesa të caktuara, kështu që na e dimë që ato gjona kanë me prodhu një gjendje shpesh të rahatshme të vetja jone. Kështu që njerëzit thonë po bëhna nervozë, nuk e di pse po bëhna nervoz. Tash psikologu normal, më njëherë ka me kriju një hipotezë, edhe ka më thonë, okay, si rezultati kësojna, ka mu një munges një jetën e ti të përdishme, mund me ndodhë stresi ti i punës ose një dishkofi tjetër, dhe kështu që e pysum e qka dhe me thonë për ty kjo stres, ose qka dhe me thonë për ty nervoz, sepse e dim, nuk ka mundë si një njeri mu bo nervoz, nëse nuk ju ka shkel drejtësia dikon. Mi po normal që a drejtësin, aje logarit me konceptet e tina vetanonke që i ka, sepse drejtësia që do tëtë për mu drejtësi, për Naimin mundet më kus me ka drejtësi. Kështu që unë mendoj që Naimi për shkel drejtësinë tamë dhe kjo bën që unë më bë nervoz. Në shumicën e rasteve nervoza është rezultat i shkeljes një drejtësie të caktuar në cilën unë e gjykoj. Tash nëse unë pe vrej që po bëna nervoz dhe po dalin jashtë kontrollës, ti patjetër e kimë shku te psikologu. Ose me bëni vlerësim te dikush prej profesionistëve të shëndetit mendor, qoftë edhe nëse shkon te psikiatër, do më nuk është funi i botës, ose nëse e konsulton mjekun tan për gjithçka, edhe i thu, me mu po ndodhin disa gjona të çuditshme, po bëhna nervoz dhe s'po mujmë me kontrollu, na herë po bërtas gruas të shtëpia dhe alin, nuk pe kam idenë çka është ndodhur me mu, atëherë ai nuk do të më thon hajt se kalon kjo. Sepse na e kemi të lehtë, më thon hajt se kalon, ose çu shi kemi na edhe mas çdo vështirësi e vjen lehtësimi. Mi po pavarësisht asaj na besojmë që është ashtu. Po është një pjesë e unë e mbrëmshme e cila kërkon një këshill caktuar. Dhe tash çat këshillën e caktuar najher nuk mundet me dhon shoku, nuk mundet me dhon mjeku, as nuk mundet me dhon hoxha, po do të me dhon një profesionist i shëndetit mendor, sepse nuk e dim çka është të zhvilluar mrena për mrena individit. Si shoqëria kemi kulturë që të pajtohemi me këto probleme dhe të pajtohemi pastaj edhe me këshillat e psikologut apo psikoterapeutit apo ndonjë mjeku apo ndonjë hoxhë, pse? Në realitet kultura jonë është kulturë e cila ban me ik prej ndihmës ose me ik çasto tu ku ti menon, sepse nuk dojna me e pranu. Na për shembull shumë çef kena me kur vjen dikush musafir me e pas dhomën këtë në rregull, sepse vjen dikush me e pa. Në një farë mënyrë në aspektin kulturor na jetojmë për tjerë dhe nuk jetojmë për veten tonë. Që është fatkeqësi. Është diçka që na duhet me punu me veten tonë, edhe me e ndrruçet stil të jetës që na e kena, sepse tek e fundit edhe mos rahatia jonë e mbrëmshme e nefsit tonë është rezultat i jetës ose i stilit tonë të jetës, dhe na duhet me ndryshu qëtë pjesë, por nuk e ndryshum atë na kena me vujt për një problemit caktuar. Që na duhet me e ditë që nuk është funi botës nëse të kërkon ndihmë te psikologu, mirë po psikologu ka me mënu që unë jam tash i smut, e unë nuk po du me pranu që jam i smut. Nëse unë shkoj te ajo, ai ka më vënë disa gjona nuk po du mi tregu, por në realitetin nëse shkon te psikologu, nuk është patjetër ti mi tregu gjithçka që po ndodh tek ti. Kështu nuk është patjetër me tregu që ti i kshyr disa vit do të caktune që normal s'kishe me pranu para njerëz të tjerë, edhe ato po shkaktojnë ti problem në jetën tonë të përditshme. Ose në jeta jote private ose jeta jote intime, nuk është të shku në rrugën e duhur. Edhe
normal që nuk është patjetër ti më i thon psikologut çet pjesë. Shpesh njerëzit thonë hajde ta çesni kafe dhe kur shkojnë an kafe janë fillon edhe me tregu problemin e tina, më po na detyrohemi thon fal zotnia disa nuk mundum kafe me zgjidhje të problem, po duhet me zgjidhje të zyrat tona sepse kemi të bëjmë me emocione. Dhe mua duhet patjetër me rujt emocionet e tua, me rujt ndjeshmërinë tonë dhe nuk e dim çka ndodh në kafe. E kështu që njëjtë njerëzit që shto adin e lypin ndihmë në për libra, lypin ndihmë në për plot ligjeratat caktune në YouTube, edhe kur gjë nuk ndodhë tjetër, për pos ndodhë mu kriu diso vezveset caktune të individi dhe nuk e ka zgjedhë problemin. Për kundër azi e ka shtu problemin, sepse nuk është rruga e duhur në për cilën ai kërkon ndihmën e caktune në cilën e konë nevajshme. Që i bje nuk ka ndonjë dobi prej ligjëratave që i ndëgjon apo i shikon përmes YouTube-it apo rrjeteve sociale. E ki drejt plotësisht, sepse kjo është gabim nëse unë tham nuk ka dobi, a e ka një dobi caktuar. Mirpo ti nëse e ngon ligjëratën, dush me ditë arsyem se ti e të ndëgju. Najherë, nëse ti po ki simptoma me ankthin ose ki simptoma me depresionin dhe ti ngon një ligjëratë, në realitet në ligjërim, qoftë psikolog, qoftë hoqë, qoftë profesionist tjetër, ai flet për përvojën tina. Mirë po, se cili individ e ka përvojën e vetë, dhe se cili individ është individ në veti. Dhe nëse ti gjykon, kur ti ngon ligjëratën, ngoje për motivim, ngoje për me marrë këshillat caktune, po mos e merr me diagnostifiku vetën tone. Kështu që nashta, kur ti ngon ligjëratën në YouTube, nuk është gabim, po mos e diagnostifiko vetën me simptomat të datë përmen, profesionisti ose personi cili po ligjëran. Sepse që ato simptoma nuk kanë të bajnë nashta me ty. Po ti gjykon në bazë të asojna që ti po ndëgjon. Kështu që njerëzit janë të prinj. Edhe unë jam i prinj, për shkak se lexoj patologjinë ose nëse lexoj problemet caktuara në shëndet mendor, jam i prinj sikur se secili me menu mos i kam dhënë çdo simptoma, mos i kam dhënë çet problem. Dhe kështu që ti prej simptomave të ankthit, prej depresionit, prej stresit i kalon dikon tjetër. Fillon me vjese të tjera. Fillon dhe krijon histori të paqena. Kështu që atë është mirë me ditë arsyem se ti po e ndëgjon dhe çka ti e ty mësu, sepse jeta është në vazhdimsi, na duhet më mësu, edhe pligjërata na duhet më mësu. Mi po duhet më pas parasysh çat gjykimin që le është ju dhon ose çato simptomat për cilat po folët në YouTube, na duhet më pas parasysh a jam a më mora se mos më mor. Mos më gjyku karshi vetë, sepse duhet më kon një profesionist i cili e gjykon çet pjesë. Shpesh për shkak njerëzve kur vinë me kërkon ndihmë, thotë kam ardhur sepse jam në depresion. Na detyrohemi, se dhe është rregull psikologu me pyet, me thon çka do të thon për ty depresion. Dhe ai fillon me fol për stresin e tij të përditshëm, dhe fillon me fol për problema tika të caktuara në jetën e përditshme, mirëpo çato nuk janë simptomat ose simptomatologjia me cilën çaj individi ka caktuar ose ka gjykuar si depresion, nuk është depresion. Ose çdo problematik në jetën e vet e karakterizon si depresion. Masanena do të më pas parasysh që edhe puna e depresionit, depresioni na mund të më pas simptoma depresionit secili prej neve. Mirpo nuk kena shërgullim depresionit. Na mund të më pas elementet e ankthit secili prej neve. Mirpo nuk kena shërgullim të ankthit ose skema shërgullim të traumës ose skena na kena defekte në personalitet secili prej neve. Mirpo nuk është çato defekte në nivelin e shërgullimit. Nuk duhet më ugut në gjykimin që e nxjerr, sepse gjykimin që e nxjerr për problemet e tua është profesionisti i shëndetit mendor. Se në realitet na kemi dy kategori të njerëzve. Një disa njerëz që mohojnë simptomatologjinë, mohojnë problematikat e tyre në shëndet mendor dhe nuk kërkojnë ndihmë për çato probleme, edhe kemi ata që patjetër dojnë me shpik probleme në shëndetin e tyre mendor dhe patjetër dojnë me post depresion. Dhe sado që i thum vje keq, po në testet që na kemi zhvillu nuk është diçka, është gjithçka në rregull, ai prap nuk ka më pranu. Normal na kjo e dim që është diçka e mbrëmshme dhe ai ka një arsye të caktuar pse ai nuk i pranon këtë pjesë dhe bëhet vezves që ti the, shumë mirë. Dhe kështu që atë kemi dy parë njerëz. Kështu duhet më ditë se na jena në një fa luftë të vazhdueshme. Dhe që a lufta jo në vazhdueshme është mes aftësisë për me ditë edhe aftësisë për me dashtë, që janë dy aftësisë që se cili njëri i konë, edhe ajo është mes aspektit kognitiv dhe aspektit emocional. Dhe na e bëjmë një falë lufte mes këtyre dyja në vazhdimësi, sepse na funksionojmë me cognition, normalisht me aspektin e njohjes, me logjikën, me dijen, dhe ti kur i thu dikujt na a dhe si po ndihesh, ai më njëherë ka me logjiku, a jam mirë, a s'jam mirë, a kam ne problem, a s'kam ne problem, normalisht fillon të nxjerr atë katalogun e diagnozave. Edhe me çat katalogun e diagnozave fillon me gjyku gjendën e tij të brendshme, mirëpo në realitet kur ti thu dikujt si po ndihesh, ti dush me ndihmë anën tona emocionale nuk mundesh me gjyku, sepse edhe dashnia, kur na dikane dojmë veç e dojmë,
dhe nuk gjojmë arsye pse po e dojna. Kështu që ndatin njerëzit kanë që si far hallash ose kim që të fanë njerëz që luftën tonë të vazhdueshme që kena me pas mes arsyes në realitet edhe emocionet, edhe pse shpesh njerëzit që të anën e emocionet më ha, e kanë largu totalisht edhe mirën veç me arsye, do të thonë me pasën një arsye pse po nina çto. Po na herë atë moti kanë diku që ti po njësh ashtu, edhe s'është funi i botës. Atë shikues të nderuar, pra telefoni është i hapur për të gjithë ju që dëshironi me u bë pjesë e këtij misioni, qoftë me SMS apo edhe përmes linjës telefonike, pra linje direkte. Or për tek çështja e personave ka pra disa persona që në fakt i kanë bërë analizat, kanë shkuar te psikologu, ka thënë mirë, analizat mirë dhe vazhdon prapë të mos ndihet rahat. Ka shkuar edhe te hoxha, rrukje, do thotë i ka përdorur gjitha mundësitë që kanë ilaçin sipas tij, por gjithë i kanë thënë mirë dhe prapë nuk ndihet mirë ai person. Nëse i ka ataku të gjithë shta persona, pash, du të me ditë që, se para se me thonë këto, du të me ditë që mjekësia është biznes, para gjithav. Dhe tash si biznes është unë normal që kam i thonë hajde 2 herë, 3 herë, hajde 20 herë, sepse është një nevojë caktë unë e biznesi tam për me majtë biznesin edhe me majtë gjallë profesionin tam. Që që kjo është fatkesia ma e keqe se shumë profesionist e kanë në rand të parë aspektin material dhe nuk e kanë atë aspektin e profesionit. Dhe kështu që profesionist du të më mësu me dosh profesionin e vetë edhe me ofru njerëzve ato që ata kanë nevoj. Nëse një person ka bon analizat edhe ka ndalë mirë, du të me ditë që na se rezultat i menimev të na edhe dyshimev që na i kina kriju, dyshimet që na i kina edhe ato janë stërma dhu, mendimet dhe dyshimet të na kanë kriju vezveset caktune. Që të vezveset nuk janë vezveset të vish me kanë vezvest në avdesë. Ose veç me ka vezvesa e mshela dhe nëse se mshela, a e nala rrymen ose ja. Mirë, por që të vezveset kryon edhe në aspektin të në shëndetësor, që të vezveset kryon edhe në mendimet tona, edhe në sjele, pra edhe në menimet tona. Shë që njerë, kur ka në qësi problemesh, edhe nuk eksiston hiq që ai, nuk ka në asë një arsye në aspektin fizik, atër i thujna që kena probleme psikosomatoforme, edhe njeri quat me njësë dhe thët, hajde, cëllës mund ka me pasu në sëtë. Pse rezultati një nevojë e tina të mbrëmshme që e ka. Ose, se rezultati së dhimbjeve na krijojnë simptoma psikosomatike, edhe për i me fillon me dhimbë kryt, për i me fillon me dhimbë lukthi, ose na herë për shembull nuk kena se rezultati në bakterijes në lukth, na krijojnë ankth, na krijojnë depresion, edhe krijojnë gjëra të ndryshme. Mi po, nëse krejt analizat kanë dalë mirë, sepse ona organike, na im është sani më i rëndësishëm që ti dush me eliminu. Çdo gjendje që ti e ke. Edhe për gjendjen e nefsit tan, edhe për gjendjen e psikologjike tan, edhe për miqenin tan psikologjike, është mirë mu eliminuar anë organike. Është mirë mu bë analizat e përgjithshme, është mirë me konsultu doktorin. Dhe kur eliminohet anë organike, atë nuk kemi kush tjetër. Nëse ti ke bënë kontroll të mjeku i zemrës, dhe ti po vazhdon me menuar që ke problem me zemrën, atëherë problemi jot është psikologjik, nuk është problemi i zemrës tone. Se nuk mundesh ti me thonë që mjeku i zemrës ja ka huç. Ani se i ke kontrollu 2000 zemrës, mi po 2000 zemrës nuk mundën mja huç. Kështu që problemi jot është problem psikologjik. Dhe ti duhet më zgjidh këtë problem me psikologun tan, të besueshëm, me gjithë njerëz që ti beson, ose problemet e luktit që janë të vazhdueshme, sepse në realitet lukti është truni i dytë, dhe ti ke vazhdimisht dhe mjeku po thotë lukti është në rregull. Ka pak refluks luktit, që është shumë normale te secili më e pas, mirë po çato çka gjendja e luktit tan nuk është problem organik, është problem psikologjik. Dhe analizat kanë dalë mirë, atëherë patjetër është problematik me cilën ti dush me fol me psikologun. Mirë po psikologu nuk është profesionist që ta zgjidh më një herë ty dhimbjen e luktit, mirë po bashkarisht psikologu ka me të mësu ty që është ti me zgjidh problemet e tua, sepse s'është detyrë tek e fundit e psikologut me zgjidh problemin e kërkujna. Është detyrë së cilit me zgjidh çet problem. E para është me pranu problemin e vet që e ka, sepse çaj problemi tina që po thotë un kam probleme zemrën vazhdimisht, po më therr gjuksi, gjuksi e therr si rezultat edhe i stresit edhe ngarkesat jetës tonë përditshme. Mirë po në qoftë mjek në aspektin mjekësor, në qoftë se zemra ka me therr, ajo vesh një herë therr, edhe ti edhe ditën e mirë. Mirë po tash na mundu me gjykuese, o jo, na shtosh na i damori ngushtun, okay, a kena konsultu mjekun e zemrës. Atë nuk kena probleme të cilat janë organike. Mirë po problemet organike është mirë gjithherë mi i eliminu. Mirë po kemi disa njerëz që vazhdimisht përpiqen me gjithë zgjidhjet e mjeku dhe ty në rrugë mjekët.
Mi po, aia nuk është zgjidhje. Dhe para se më orë këto, unë isha te Berberi, më rregullu për emisionin tan, edhe Al Berberi ma përmeni një kongë, dikun e pas kam dëgju, edhe shumë mirë thadin, kur tha e ki mjekun ose psikologun budal, dhe ti nuk nëllë gjithë e rrinë spital. Shë që në realitet në ashtë të kunder ta, na nuk du të më bo qash të pa meqëm, adhe du të më posë parasysh që problemet tona për gjithë shka kanë zgjidhje. Sepse për gjithë shka, zotin eve na kalon i loqet, dhe na du të me i lypë. Mi po nëse e shofim, si që ato i loqet, veç jem t'u vlu me i lypë gjithkon, atër du të me thonë nalvëlla pa kolbër, se problemi jëtë nuk është problem mjekësor, se nuk ka mundësi gjithëherë mja hush dikosh. Edhe ditë dush me i pranu, kur ki probleme në shëndet, puna e parë, du të me i pranu që ti kini problem caktun. Edhe mu pajtu. Për shumë dhe kemi disot gratë më shume, fatkeqësisht, pa mundësi me pranu që atë dhimbjen e vetë, se nëse ka një problem caktun, sikur mundet me konë një problem i melqis, ose mundet me konë një problem tjetër i lukëthit, ose me pas një problem tjetër me zërët, o shumë normalit i mi pas dhe dhimbë caktune. Edhe tash si nuk mund është krejt mi shuj që ato dhimbje, po nuk është pa tjetër që s'podim një kërët. Dhe ti tash kesh faq një problem psikosomatik, që pjelen fajn mjekve dhe mjek nuk përta zgjedhën. Po në realitet është qilë si kryesori një jo për me zgjedhë që të problemë ose me zgjedhë shëndetin tanë. Se përgjegjës për shëndetin tanë një jo, nuk është dikush tjetër. Orë bërësh dhe thotë ajo që njifën popull tek disa, sigurisht që nuk kanë besim edhe shumë të mjek për shkak të asaj që është puna që të thrasin një herë, dy herë në ordinancë për shkak të çështjeve materiale. Pra shkon ti mjeku dhe në një farë forme nuk i beson shumë, pastaj ndrën 2-3 mjek për shkak të besimit. Edhe pastaj bën lloj vesi dhe kështu që thotë ky s'po ngjon ilaç, ky jo, kusht ata fatikisht e mbajnë këtu siç ka ndodhur, do thotë ndoshta deri në 10-2 vjet në se rezultati i anës materiale ki fjalë. Nuk besoj që është çikja. Sepse të secili kur ti shkon edhe e zhvillon një kontrol, atëherë nëse është në pyetje atë psikologu, fatkeqësisht psikolog pa parë nuk punojnë, kur është pyetje privat, por na fatmirësisht i kemë dorë që punojnë në shtet, edhe ata i paguajnë shteti për shërbimet që ata i ofrojnë. Mirë, po duhet me ditë që pavarësisht se psikolog nuk punojnë pa parë, parët nuk i kanë qëllim. Dhe ti mund është lirisht me kërku ndihmë të secili profesionist në shëndetësi, nëse i thu se nuk kam pore, nuk besoj që diku është për psikologëve, ka ndodhë dhe me thonë falë, pa pore nuk mëjmë e të këshyrë. Po, tash është foj vetë e individit, i cili nuk e ka kërku ndime në caktune, edhe me i thonë profesionistin këtë rast, me thonë, unë vje shumë keqë, unë po kam nevoj me bo një konsult me ty, po fatkesisht nuk kam mundësi me bo pagesën. Mirë po, qaja që ata thoi njës kam pore, është një farë mekanizm brejt si ty në cilat ata e zhvillojnë. Mirë po, fatkesisht, kër të këshush në onën tjetër, kër është në pytje psikologu, të psikologu valaj, fatkesisht hezituena me dhonë pore, mirë po nuk hezituena me dhonë 150 euro me bo CT-n, nuk hezituena me dhonë pore dhe në plët analiza tjera mjekësu, dhe nuk i thoj mjekut s'kena pare me pagu. Kështë që dhëtë me pas parasysh edhe këtë pjesë. Mi po, më kujtu një diçka që ti e përmene për shemë dhe maherët punën e rukjes. Fatkesisht shëndetin mendore dhe disa probleme në rukje, se ta është në aspektin mjekësor, na nuk e pranojmë rukjen, sepse është parapsikologi dhe hala shkencëtarisht, nuk është vërtetu që kemi një diçka. Po si besimtar, normal na jem detyruar me besu asoj dhe dim që ekziston. Mi po duhet me pas parasysh edhe me këtë pjesë mos më manipulu. Sepse problemet e shëndetit, kur kanë të lidhe me rukjen, na deshtëm ose s'deshtëm, na e dim edhe besojmë që pa tjetër koronë është shërim për neve. Veç fakti ti me ndëgju, tjerë fillon më rëqeth, edhe fillon më të knaqë shpirti, edhe qetësohesh. Edhe tani mund është mi kriju do vezvesi, më thonë kuku për mu, vëlla po më livri diçka, po në dhe mund është më bo vezves. Një për nëse bo vezves, ju pa tjetër ti ki probleme me gjendë, edhe ki probleme me mësyshen, edhe ki probleme me serin, ose ma tjetë, ose ma tjetë. Këto është problemi i shumicës që... Absolutisht, është hoxha i cili mundet me përsaktu këto. Mi po dhe hoxha do të me dit, gjendjen e klinike të qysh mundet më bo një egzamin, të pakten egzaminimi statusit me ndurë dikujna. Sepse kemi probleme në personalitet të femnat, histeri, dhe ato kryojnë histeri të saktune dhe mundet edhe mirat legë, mundet edhe me kryu, adin me dalë për botës vetë, ose kina shregullin personalitetit borderlines,
që mundet me ndodhë ai gjithçka me realizu, më nana përmena sa unë cëstone. Tash, ai cili po banë rukje, kishë me qenë shumë mirë, sigur nga psikologët, që jemi besimtar, edhe pranojmë anën e rukjes, edhe ai më ullë, edhe me lezu pak çrregullimet e klinike që ka janë. Mirë, po, jo vetëm me lezu, po me mësu praktikisht, me shku në praktik dikon, edhe me po qysh bëhet diagnostifikimi, ose qysh bëhet eliminimi i shtynës sene. Sepse, dhe nëse është rukje, rukjet nuk zgjasin shumë, zgjat një vjet, dy vjet, po nuk mundem zgjat 5 vjet. Dhe nëse po zgjat 5 vjet ose 2 vjet, ke bëjmë një rregullim caktuar, mrena për mrena problema ose specifika në shëndetin mendor. Kështu që duhet me pas parasysh mos me se njerëzit kanë hall. Edhe nëse unë i edhe në tash nëse besimtar, ku kemi hall, normali kem këshillat e para ku i marrim te hoxha jon. Çato në qytet që e kemi, çato që e ngojmë derse, çato çaj që na marrim fetfa, edhe dash hoxhan, jo patjetër me dërgu drejt në rukje. Po në herë me u bon qatë egzaminimin e statusit mendortina, që mi gjiku qëtë problematika të shëndetit mendor. Shizofrenia është totalisht, i mund shme thonë, ka dalë në një botë tjetër, edhe me thonë, po vëlla, na do shërokje, rokje, rokje, pa jo vëlla, dhe se nuk është rokje, vëlla, se shizofrenia. Po, hoxhëlla, sa kam mujtë me palë që kanë ndjek trajnime, zbashku edhe me psikolog, nuk e dija ki qëndja, po jo, që dhe thotë, e kam kuptu këtë botën e juj nëse mund themi kështu që duhet ka nevojë me pas njohuri edhe për psikologji që shumë mirë se na po zhvillohemi edhe si komunitet, për shkak komuniteti i cili na dëgjon janë komunitet musliman, shumica prej tyre, edhe shoqë që na po zhvillohemi. Dhe në që zhvillim, edhe hoxhallart, edhe psikolog, po vidisohen me pranu një anë tjetër edhe me pranu këtë pjesë. Tash nuk po flas sigurisht si besimtar, po po flas për kolegët e mi, me pranu këtë pjesë dhe më thon, vallai më disa ti paske një problem, ose po dyshan që kini problem, atëherë kishme qenë mirë me shku me esqaru konceptet e tua, në konceptet e tua, atëherë ti po jetën me esqaru që të pjesë, a ka të baj ose a s'ka të baj. Mirë po, adi kjo është diçka e mirë dhe është shumë e mirë sa ordhe, sepse shëqër zotit, na kemi sot hëgjallar shumë të mirë, cilët janë gjendje me e referu klientin e tyne dhe për ndim. Sepse fatkeqësisht që ato procedurat e rukjes janë në herë të vështira dhe njerëzit ju shkaktojnë, mos me pregadit hoxha, me thonë qëre, është qështo, është qështo, është qështo, a i kalon në një traumë. Se vetë faktin që ti po flet për një botë që detshme, cila është e papranueshme për neve, veç na ka thonë Zoti, dhe na normal kur thotë Zoti na e besojna që është ashtu, tash vetë fakti tash në pavedijen tonë, 100.000 flesha, 100.000 seriale ai krijoi për çat botën e gjenve ose ta saj tjetër se saj tjetër. Tash vetë fakti që ato që unë i krijoj, ato kanë me pas një efekt caktuar brana për brana meje. Që pa tjetër, nashta do të me konsultu edhe profesionistin e shëndetit mendor, qof psikologën ose qof psikiatrin, sepse ankthin edhe simptomat e ankthit normal që kanë më rrit, simptomat e vezvesit normal që kanë më rrit, kur kanë probleme me qato. Kështu që hoqë do të më u vedisun këtë pjesë edhe do të me pas parasysh, me para pregadit klientin e vetë për këtë pjesë ose për këtë proces, me sqaru, kjo ndodhë qështu, edhe jo veç me thë hajde unë gjështu, hajde të fryjuni këtë, sepse Kurani është shërim, po e dim na ç'është Kurani është shërim. Po do të pak një farë këshille përpara, po kupton? Me i tregu njerëz që ndodh kjo, ndodh kjo mbot, kjo ose janë këto simptoma se janë kjadin, me i këshillu. E fatmirësisht na shoqër Zotit na kemi bosh si hoxhallash, të cilët ungjen klientin e vet, i sqarojnë që kjo problematik, edhe kishme qenë shumë mirë, as psikologu mos me lujtë rolin e hoxhës, edhe kishme qenë shumë mirë, as hoxha mos me lujtë rolin e psikologut, pa ta me ndihmu dhe me suportu një anë tjetrin, njëjtë sikur se ndodhë me mjekun e përgjithshëm, me suportu një anë tjetrin, ose me psikiatrin, shumë nas mundëm pa psikiatrin me punu, me mbështet një anë tjetrin, dhe kështu që kur na e krym punën tonë, se cili, që neve në takon, përshom nuk i takon me gjyku aspektin klinik një hoxhe. Atëherë i takon psikologut klinik, sepse a i ka testet dhe me testet saktune, edhe tash ju se cilë psikolog, po psikologut klinik këtë rast, sepse psikologu klinik është pregadit me gjyku që ato simptomatologjin, ose me testet saktune që a i dimi përdor, se dhe ju se cili psikolog dimi përdor testet saktunat që na i përdorimi. Dhe kështu që na kur e krym se cili punën ton, atëherë njerëzit në përgjithësi që kanë nevoj për neve, ata na shojnë hojrin. Se në shëndet mendor, na kur edukohemi, e din edhe psikiatrë, e din edhe psikolog, e din psikoterapisti, krejt e din, në shëndet mendor, tim qëllimin e ki me bo mirë, po ti dush me pas shumë kujdes, mos po ban keq, sepse ti mundesh me bo shumë a shumë keq, se sa që ban mirë. Dhe qa që ti ban keq, për shembull, sa keq është të traumat, dhe njerëzit nëse kam pësu një traumë në femirin e tyne,
Na veç mundu me pas parasysh që e ka psu, edhe a disa keq është nëse ti e ri traumatizan, nëse ti i thu edhe i rikujton komplet qatë traume, qatë kanë gjau, qoftë një abuzim që ka ndodhë në femiri, qoftë e ka një ngacmim, ose qoftë një abuzim fizik që ka ndodhë në femiri, a i mundet me lona i gjurë në caktune, për cënda nuk jena të vedeshëm. Dhe nëse na e në gjallëm i një traumë caktune, ta shumë shumë a i keq e ri traumatizimi, sëso që është vetë trauma. Edhe tash në trauma nas shpesh kena flesha ose kemi perjetime sepse na ju thëjmë flesha ose perjetime të caktuara dhe me menu që njëjtë po ndodhin gjëra sigurisht atë që kanë ndodhur. Edhe na nuk bëjmë shumë hajër, po bëjmë shumë dëm në këtë rast me çatë ngjalljen e traumës të individit. Po mbesim pak te hoxhallart. Problemet e shumta në shoqërinë tonë, sidomos problemet bashkëtorë, dhe me tani sa unë të pak në kam mujtë me pa dhe me vrejt, pra i besot me shumë haqëllarë dhe më janku për problemet me burin apo me gruan, apo ku dhjojnë problemet tjera të branshme që janë. Dhe kemi pa shpesh që do thotë haqëllarët kryesisht janë në ruajt, me i dhanë që një verdikt përfundimtar që ndajën nga gruaja apo buri, por me që dhe të shpesh herë është dashtë dhe me thanë që duhet më nda, ndoshta pa i thanë që shkote psikologë është e vësisi është situata. Që është mesela në këtë rast? Psikologu nuk është një person i cili e thë dikuj doj ose mëso doj. Pavarësisht se nëse që vinë qiftet të na, edhe në si rezultat i terapisë caktune që i kanë marë, ata pajtojnë që nuk është të vazhdo jeta, sepse jo pa tjetër ti dush me mjetu me një njëri me cilin ti nuk potec. Mi po shpesh konfliktet tona nuk, që janë bashkëshortore, nuk janë problem që ti mund është mi zgjedh me një këshill. Sepse në realitet, kur ti shkon te hoxha, ai ka me po atë pjesën e halalit dhe haramit, edhe sa na vlejo, atun, sa unë e grus të ambi hin hak, edhe sa aja po më hin hak mu. Mirë po, të psikologë është një natyrë tjetër e këshillimit qiftëve. Sepse ato, këte qiftët, problemet psikologjike, ose problemet që vinë deri te divorci, është rezultati mos komunikimi ty në të mirë, i mos besimit ty në të mirë që kanë janë me tjetërin. është rezultat nështë edhe i intimitetit që ata, jetës ty në seksuale që ata zhvillojnë. Kështu që nëse ata shkojnë të psikologu, është një natyrë këtë tjetër. Ose nëse e vrejmë, për shamull, që, nëse e vrejmë hoxha që ato kanë disa probleme, caktunë në cilët nashta është mirë me i full, sepse njani prej partnerve ka probleme në gjendjen e tij të mbrëmshme, atë pse mos më referu edhe te psikologu. Mi po natyra ose meselja e psikologut te këshillimi të çifteve është me ditë çiftet që të na nuk kanë me gjithë zgjidhje mund të dasëm u bashku. Sepse mund dasëm u bashku, është aty një ju takon, ju neve. Mi për na i marim dhe ulimi njani një herë dhe njani një herë, dhe masa njëna saunës të tjera, mundëm i bo bashk, edhe ata me komuniku njani me tjetërit, i mësojmë që shme komuniku me njani me tjetërin, i mësojmë që shme bashkëndje njani me tjetërin, i mësojmë që shme kuptu burri grun, edhe qysh gruaja me kuptu burrin, sepse na e dim që për shembull fatkesisht shpesh gjinia femnore ata kanë kërkesa. Mi po në realitet nëse çato kërkesa, ato nuk i kanë që po dëm patjetër. Për shembull nëse thot gruaja orbrit, orbër, un po duam me blini kerr, orbër un po duam me blini banes, orbër po duam me bani kësini kështu. Atë ju patjetër orbri me nën, burrat atë çysh janë, ai me nën që patjetër ti duhet me blej këtë çato çka ajo po i kërkon. Mi po në realitet, nevojat e grustam janë më u shprej për keq aty çka ajo po thot. Dhe ju po domosdoshmërisht ti duhet më shku edhe më blej ose duhet më realizu keq aty çka ajo po thot. Po thjesht grat ka nevojë na më unal edhe më ndëgju çka ato po thojnë. Ato më shprej dhe na më ndëgju. Ato më shprej dhe na më ndëgju. Mi po na nuk kem çad durimin më ndëgju dhe mendojmë keq çka thotë janë na më realizu dhe kështu që krijojna konflikte të caktuara. Dhe konflikte ka më të ndryshme. Në herë konfliktet e mija në punën e i bartin në familje, ose e anasjeltas, dhe tash ato problemet që ju kam pres, për shumët që partneri a jam, ka me më kuptu mu në familje, kur shkaj, se unë jam ljodhë në punë, pa aja nuk e kuptuar në shkreta, adi se aja e ka të botën tjetër, dhe të shpia krejta të angazhimit që ati ka, pra, dhe kështë që unë kam e kriju konflikte njënë me tjetërin. Mi po, a me ardhejt e divorci, a mos me ardhejt e divorci, du të me vendos vet dy partnerët, e ju me vendos dikush për ta. Për shumë kështë me qenë mirë dhe hoxha, me marë mendimin e dyve, edhe ata du të me vendos me pajtëshmeri, mu divorcu se mos me divorcu. Fatkesisht, unë e kisha një telefonat një ditë pej ditve, dhe fatkesisht telefonat kërcnuse, edhe tha që më ke nda me grun, po fatkesisht nuk e ndajmë kë kanë me grun, po janë vetë partnerë cilë vendosin mundo ose mos mundo.
edhe hoxha du të me pas parasysh qëtë pjesë, mos me i thonë ndoj ose mos ndoj, po forma komunikimit që e zhvillon me ta, sepse ata bazohen në ato që ka thët hoxha, edhe me pozicionu të dy partnerët në një anë, edhe njënin e njënin anë, edhe ata mi thonë po ndohemi ose nuk po ndohemi, ose mundu me vazhdu bashkë ose mundu me shku bashkë. Se edhe në sistemin që shne kemi, para se mu divorcu dy partnerët, ata gjykata i obligon pa tjetër me shku të punëtori social, ose të psikologu që është për punë dhe mirëqenje sociale, që me po a kanë edhe diçka tutje ata me diskutu, ose a ka halo shenja që ata mos mu divorcu njënin me tjetërin. Sepse divorci është diçka shpesh ndodh mes partnerëve, pa pas nevoj më u ndodh divorci, si rezultat i qëtyjnë problemeve. Ose edhe tjetër, për shumë dashë në këtë rast në meselet e psikologut, edhe kemi edhe kur po flasim për problemet në intimitet që kanë dy bashkëshort, ata kërkojnë ndihmë te mjeku, edhe shpesh shkojnë kërkojnë ndihmë te urologu. Fatkeqësisht urologu për ato probleme e shet që është gjithë kanë rregull, edhe fillon me i trajtu me psikotik ose me terapi, mi për nuk i thët shko konsultov të psikiatrë ose konsultov të psikologu, këtë rast gjendja jone intimitetit mrena dy bashkëshortëve që atë jetën tonë seksuale që ne zhvillojna, jetë ajo seksuale është ka të baj me emocionet shpesh tonat dhe ka të baj me ato konflikte tonat në branshme që i ka, dhe psikologu kishme të mujt me të ndihmu ty me zhjith që të probleme, dhe mos, sëpse, është shumë normale na me pas një fazë caktuar në jetën tonë, me pas edhe si probleme. Edhe ju bashkëshort si rezultat që ata nuk po arrin me mjaftueshëm me kanë emocional njëri me tjetrin, edhe me kanë intim sa duhet njëri me tjetrin, ata patjetër mund ndo sepse s'pej përmbush njëri tjetrin. Se na shtaqja mos përmbushja është problem ose konflikt i mbrëmshëm që unë kam dhënë duhet patjetër me trajtu dhe ju me ik pishti problemi, po me trajtu. Apo mungon komunikimi mes çifteve? Për shkak se siç dëgjojmë arsye shumë të ulta ose banale, kemi që ndo. Më ka thonë, ju më thonë, edhe ata u zhdojnë në fakt me bani komunikim më produktiv, edhe konsulta që pastaj marë drejt tek shfrytëzimi. Dhe pastaj në këtë rast, më falë, fëmijët po bëjnë viktimë. Na nuk kena kulturë të komunikimit njëri me tjetrin, edhe fatkeqësisht që ai mos komunikimi i mirë, normal ka me ra viktim edhe më shkatru një familje. Mirë po edhe në aspektin kulturor, në aspektin kulturor si meshkoj, na e marrëm atë primatin edhe gjithherë na nëse në gruja nuk është ndëgjushme, na me njëherë përdur mi dhunën, sepse një fatkeqësisht unë jam rritë në një familje ku baba, kur unë s'kum dosht me bëndë diçka një detyr që ai me ka caktu, ai më ka dhënë shoplok, njëkohësisht edhe mësuesi kur unë nuk jam tregu i mirë matematik, ai më ka dhënë shoplok, edhe unë kam mësuar qysh i vogël që çdo problem zgjidhet me dhunë. Edhe tash, edhe në familjen tonë, unë mendoj që gjithçka mes me dhe mes gruas tem do të mos zgjidh përmes dhunës. Edhe nuk jam në gjendje më ul, edhe më thon atë me komuniku problemet tona caktuara që i kena, edhe me thonë që hajde, a gjojmë një rrugë të përbashkët të zgjidhjes, sepse zgjidhje asnjëherë nuk është dhuna. Dhe fatkeqësisht na duhet me pas parasysh, nëse na bëjmë dhunë fëmijëve tonë, na i mësojmë që ata me zgjidhin probleme me dhunë, sepse çat dhunën, na veç e kena bord mes dy bashkëshortëve. Dhe bashkëshortët nuk janë gjendje më ul njëri me tjetrin, pa ata qoftë për shembull gruaja bërte ata sa të mundet, sepse është mësuar e ka pa nomën, fatkeqësisht ty bërti, sepse është kreta, s'ka pas një zgjidhje, se s'ka pas një armë tjetër, sepse nuk ka forcë, dhe ç'ka është rezultat që dhuna në familje është rritë shumë, fatkeqësisht, se nuk e ka pozitën e vetë femra që të ku e ka, si rezultati një kulturë të keqe që na e kena me e shtyp ose me e rri vazhdimisht grunë. Sepse gjyshet tona shpesh kanë thonë sa keqë, kjo është një edukat e keqe që ne e kanë dhonë, kanë thonë grave, du të mjavreje dhe venin ato ku e kanë. Mi po nuk është as feja, nuk është as kultura, as kërkush që neve në mësën me prodhu që si dhune. Mi po na, në realitet, mënyrë të pavedishme, prodhojmë që të dhune. Edhe kështu që është mirë, me thonë për shumë në shpesh e dhomë dhe tyrë qiftëv, e thojmë, hajde merë një përsi për 3 minuta me marë, me lëshu telefonin, 3 minuta, edhe 3 minuta flet njani. Pa e ndër prej tjetëri, edhe kjo ka drejt me thonë që ka dënë, edhe nëse fletë fjallë pjesta, edhe nëse fëtë fjë, nëse ofenduse, i dytyrun si partner me ndëgju, edhe tash e kjo adhën ti, edhe 3 minuta ti nuk ndërhyn, edhe tash
nuk flasmi për çatu shka na kena fol. Nuk flasmi për çatu akuza që unë nashta i kom ngrit me partnerin ta. Mirë po, thjesht vesh flasmi 3 minuta atjerë që shjam dje në çat komunikimin që i kem zhvillu. Unë tham nashta në herë diçka, kom dosh këtë diçka tjetër me thonë. Sepse është jem të prinë si partner me menu që unë partneri tjetër, për shembull, unë jam i prinë me menu që gruaja jam duhet me ditë kur unë jam nervoz. Gruaja jam duhet me ditë kur unë jam në stres. Gruaja jam duhet me ditë kur unë kam disa nevoja të caktuara. Po në realitet s'është ashtu, unë duhet me e thonë. Edhe e kundërta, edhe gruaja mendon që si burri ti duhet me ditë disa nevoja të caktuara që i ka. Po ti nuk i din pa i thonë. Edhe konfliktet tani ma kanë mu kriju, sepse na në psikoterapinë pozitive na e kemë tri nivellet të ndërveprimit, për shembull kemi atashimin, ku na thojna atë përshëndetjen fillestare, e kena do më thonë mas atashimit, e kena diferencimin, diferencimi është kur na thojna përshëndetje, edhe deatashimi kur na thojna ditën e mirë. Dhe tash në realitet ku do që ti je për ishty në tri fazat, nëse ti je në fazën atashimit, ti për shembull disa gra, menzës presin më këthy burët e shpia, e ka regullu shpinë edhe pe pret, bashkëshortin vetë, kena me dalë me pikë kafe, kena me dalë më shtetit me fmit, mi për burë u lodhë gjithë ditën i shkreti dhe do me rëhar të shpia, do në mushtri, me këshur në i film, ose me bodi shka që të cënë ato. Dhe nuk është në qatë disponimin, që në këtë qatë disponimin që gruja tash në realitet e ka me dolë mushetit, me dolë me pini kafe, edhe kështu që njone është në një nivel tjetër të ndërveprimit, dhe tjetër është në nivel tjetër të ndërveprimit, dhe kështu që na kena me kriju konflikt njone me tjetërin, sepse nuk arrina me kuptu që të pjesë njëni tjetën që ajo është lodhë dhe me mirë kuptu, mirë pas kjo nuk kanë rinë me kuptu që aja ka nevoja të saktune me dolë më shetit dhe me pina i kafe, sëpse gjithë ditën kanë rinë shpe, shu që adit qështo të mosë kuptu njëni me tjetërin, na kriojna konflikte verbale, prej konflikte verbale fatkesish në e na mësu që problemet zgjidhen me dhunë, edhe shkaktojmë dhunë, edhe vim deri te burgimi, vim deri me thirr policinë, probleme të tjera që tani masani nuk dinë më unal, fatkesisht, edhe divorci është një zgjidhje kur nuk kena ashta një zgjidhje tjetër dhe janë shfrytzu të gjitha rrugë tjera amësore ose drejt për drejt. Pyetja fundit së përket martesa apo shkurëzimit, kemi çifte kur i bashkohen. Do të rrinë një kohë të ndam, jo hotre fëmijëve, pastaj i bashkohen, dhe prap lindë fëmi, prap ndohën. Se cili partner du të mi pas kufit e vetë. Nëse na nuk i kemi kufit tonë, atëherë njerëzit kanë me i thy. Na e dim që shpesh gjinia femnore kanë prirje me najtë në mrana për mrana një familje për shkak të fëmive. Mirë po nëse në qatë familje vazhdimisht po ka, qoftë dhe nëse nuk ka dhunë nëse nuk ka dhunë fizike, po ka veç dhunë verbale, do më tha bërtima, zhurma, të vazhdushme, nuk është mnaherë ma e mirë është divorci, sëso fëmit me përjetu gjithë qatë zhurme cila po ndodhë mrana për mrana familjes. Kështu që adit du të me dit me i gjyku që ta, dhe edhe femna du me pas kufit e vetë. Sepse dush me bote ke funi diçka për vetën tone. Gjinia femnore janë të prinë me shkatru shëndetin e tyne komplet për familje. Bravo, dhe kjo është mi dura trokit, dhe kjo është mi livdu, edhe kjo është adit që ato ka një shpërblim të jashtë zakonshëm për këtë pjesë. Mirë po, në qovë se unë po shkatruohna, du të me pas parasysh a janë të shkatruo dhe fëmijët e mi. Sepse nëse ka dhunë verbale, dhe nëse mashkulli, këtë rast, burri, baba, nuk është modeli i shpisë, cilin aje e ka, si burri, ti dush me ka burri, dhe nuk është burri nuk dhe i shuplak grusë. Burri është aj karakteri furt mërë në familjes, është furta kryesore mërë në familjes, është aj udhëheci kryesor, kurse menaxheri është femna. Dhe tash nëse femna nuk e ka që të rolin e menaxhimit, të konflikteve të shpisë, menaxhimit, sepse është një farshtylle e familjes, nëse secili nuk e kanë që të rolin e vet, mi po ata vazhdimisht i përzijnë njëri tjetrit në role, vazhdimisht kanë konflikte, atëherë nuk është zgjidhja më e mirë femna që e ka bën se mashkulli që e ka bën, sepse jo vetëm meshkujt bëjnë zhurma ose shkaktojnë dhunë, sepse shpesh edhe është rrit numri aty në çështë dhe femrat tash edhe janë dalë prej vetes vet dhe po shkaktojnë dhunë, po shkaktojnë problema për mbrana për mbrana familjes. Kështu që edhe mashkulli duhet më ditë nëse unë po kam vazhdimisht konflikte verbale, dhe që ato konflikte verbale po afektojnë fëmijët tonë, se nuk e kemi idenë sa çfarë traume e rënë është kur fëmia 2 vjeç, kur fëmia 3 vjeç, po edhe nëse është ndjep e nin dy prindërit e vet, ata ty
edhe nëse së rejhen, atë i bërtasin janë i tjetrit, aja ka një efekt të jashtëzakonshëm traumatik të këvet që kë individ. Edhe nësë të thamë përvuj për angstit, përvuj për depresionit. Po, dhe adin, mui me lanë një arsye dikuj tjetër. Tash, vetë problemi i vujtjes të mia të angstit, vetë problemi i humbjes të vetëbesimit të one, problemi i që unë nuk po zhvillohen a mjaftushëm, është nashta rezultatit të bërtim a fëqoni kom një babën tem të bërtit nanës tem, ose nanën tem të bërtit sa të mujtë, baba të ja dhe jesë shuplak. Adi, na du të me ditë qëfar jetë për i ofrojnë a fëmive tonë, sepse këtë që të bërtimat që i zhvillojna, këtë që të modelet që na i dhona mrena për mrena familjes, këtë që ato fatkesisht kanë me i shkatru fëmit tonë dhe kanë me i banë që ata me vujt në shëndetin e ty në mendurën ma vanë. Përmbajtja nga emocionet, njifemi si shoqëri që jemi të emocionuar, marë vendime sa jemi me emocion, pastaj pëndohemi, por është vanë në disa raste. Na nuk mundu më përmboj ka herë disa emocionet caktune që na e kina, sepse emocionet janë pa kontrolushme. Dhe të mundesh me kontrolu, për shumë të mundesh sa do me e shtrengu guhën që mos me kajt, mundesh me picku vetën edhe me shkaktu një dhimi mos me kajt, mirë pa është diçka që është njësë me dalë dhe a e ka me dalë. Sepse edhe në të kondër të nëse tje ke bloku vojnë, a e ka mu bloku dikon edhe ka me shkaktu një dhimi caktune ma vanë. Edhe kjo nuk është në regull. Mirë po, na du të më mësu me menagju emocionet tona, po nëse na kemë problem me menagjimin emocionet tona, nëse kemë problem me menagjimin e zemrimit, nëse kemë problem me menagjimin e nervozës, pa tjetër du të me kërku ndihmë. Dhe profesionisti me ndihmu ty, sepse menagjimin e emocioneve nuk është për shembull se shëndetje mendor, zgjidhja e problemeve në shëndet mendor, nuk është ti me prek një dygme të caktune dhe ti me zgjidh problemin. Aja të janë probleme komplekse, kështu që edhe në menaxhimin e emocioneve, nëse ti nuk je të menaxhu nervozën tënde, zemrimin tan, nuk je të menaxhu vajin tan, nuk je të menaxhu emocion, edhe qoftë edhe nëse si të menaxhu gëzimin tan, patjetër e ki me kërku ndihmën e profesionistit, i cili ngadal dal, ka më të mësu ty për me arrit me i menaxhu emocionet e tua të caktune, sepse nuk është diçka cilën ti vetveti mundesh me elan me ndodhë se thuhajt se po bëna nervoz se nuk kam pare, nuk po me paraguj kreditin, mi po do të me punu me shatë të ndjena, nuk do shme i neglizhu, sidomos nervozën, sidomos zemrimin, sidomos disa ndjena cilat prime në godasin edhe janë të vazhdushme. Se normal, stresi ditur është normale, mi po qaj stresi nëse vazhdojnë një avë, nëse vazhdojnë dy avë, a i mund me shkaktu masa një problem tjetër. Kështë që ti i ki pa tjetër me kërku ndim për më umësu me menagju qatë stresin tanë tjetës tonët për djeqme. Po, shu si popull, njifëmi edhe si paragjykus, njëherë e paragjykojmë, mendojmë keq, pastaj mendojmë pozitiv ose të mirën. Pse? Paragjykimet, kur unë paragjykoj naimin, që ato paragjykimon, nëse thamë bojarë, lese bojarë është asejadin, edhe ngohet bojarë, edhe në qka i po thëtë. Nëse unë po thamë që shto, në realitet orpri është qase. Sepse në njërë të pavedeshme, me mekanizmat e ti mim brojtës, unë kam e paragjyku bujarin, sepse por njësë nga prej vetit. Edhe tash, kur unë njësë nga prej vetit, duhe dhe me mbrojt vetën tam. Nuk du dikush me pa të one diçka të keqe, kështu që unë thamë bujare ka që ato të keqe. Mirë po, në realitet, na du të më mësu dhe më eduku, edhe mos me paragjyku se qërës pe i thamë bujarit që të pjesë, sepse bujarit mundet me mënu qështo se qështo. Edhe nëse unë menoj, nëse bujari menon tani për mua ka më menuar dhe ka më kriju këtë bindje, ja. Unë do të më kaj drejt për drejtë dhe i hapun me bujarin. Sidomos nëse jemi shok ngushtë janë me tjetrin. Do të më kanë të hapur. Do të thonë bujar, më fal, bujar na em ose yll ose cilë do të qoftë tjetri më thonë, "Ej, ti po më shkakton mua që të pjesë." Dhe mos më lën me kriju ose mos më vazhdu të paragjykime. Mi po paragjykimet një cikur së dhunën, na jemi mësuar një tenton për dëshme. Shuj mos se mos po tin kë. Shuj se mos po thot ai najsan. Hey, veshë që ti është kanë me të këshyrë në mahall tani. Jo, s'ban kështu më shku. Do si të vogël na jemi mësuar me kanë popull paragjykus ose me kanë individ paragjykus. Kështu që na duhet me dit që nuk duhet me jetu me paragjykime. Paragjykimet masanena kanë me na sjell një stres caktun, e çaj stresi caktun, ka me na shkaktu probleme caktune, cilat nuk kanë me kanë të hajrit, ose kanë me kanë të bëshme për shëndetin tonë që e kemi. Kemi edhe pak minuta ko për lidzojmë disa pytje. Ku thot fëmijën e kam dhe thot 3 vjeqarë shumë i vrasht. Thot as nuk jam që e këshilloj, as që rafi, qëfar të bëjë?
Tash po flasëm general, ju për rastin, sepse du të me pas parasysh, kur bëhet pyetje në gjendjen e fëmijës ose të kujdo qoftë, na flasëm në general. Sepse kur flasëm individualisht, flasëm me mrena për mrena zyreve tona. Një fëmijë 3 vjeçor, edhe mos më ka i menaxhueshëm, du të me pas parasysh që fëmijët nuk mund është me i këshillu. Fëmijët mësojnë për emocioneve tona. Kështu që emocionet e mia e bojnë musil në mënyrë caktuar një fëmijë i 3 vjeçor. Nëse unë i tham një fëmijë 3 vjeçor, mos se vepro çet pjesë, unë do të më kanë gjendje me menaxhu ato 3 vjeçorin. Sepse nëse i kom thonë mos e prek gutën, sepse guta ka më uthy. Ai tash në mënyrë qëllimshme, kam shku me prek gutën, sepse na shtapo kërkon vëmendje. Dhe nëse ai po kërkon vëmendje, atëherë okay, në rregull, do të më kuptoj që fëmia jam, keq të shërrë, keq të mos menaxhim çe bëj, ai ka nevojë për vëmendjen tam. Ka nevoj, unë mi përkushtu pak, po ju më përkushtu që djali jam o zba kesh, se me ba kesh, ba shu, nuk merë a i këshila, sepse dhe të rriturit e kam probleme me kuptu këshila, po fëmit funksionojnë me emocione, tash qështi ki emocionet si nanës, si bob, që ato përqonë dhe të fëmija jut, tash nëse nuk është qështje vëmendja, dhe është në qështje se ti ke lazru fëmin tanë dhe a i s'po menaxhohet, ose na për shembull kena babën dhe nanën jetojnë bashkë me neve, edhe tash gjyshja dhe babgjyshja kanë prevalencat që me i halit shumë fëmijët tonë, dhe ti nuk je në gjendje me thojë jo, dhe tash ai është fëmi i halit. Nëse është fëmi i halit, dije që nuk ka kofe. Dhe kur nuk ka kofe, një fëmijë 3 vjeçor, ti mundesh me nal, mi thonë, okay, ti mos shka këtë dhunë, ti mos shka me i sjell shuplak durve tina, ose me kap me ngrej zhag, ose jo, i thonë, jo, nuk kemi prej gotën, jo, s'kemi prej gotën, shumë botë. Mos reagoj emocionalisht. Dhe tash kjo butësia jot, her pas here, ai është që ti i vendast. Po jo i vendast ti shkaktu dhun, sepse normal kur ti po bërtet dhe po shkakton dhun, ai nalet, gjithçysh nalet, se e shetutën. Edhe ndjen që ti i vendast në çato çka ti po thu. Mi po ai është mësimet mrapshta sepse i mësojnë me dhun. Po duhet mi thon Nalu, ka dal. Jo, nuk i me prek. Dhe ai bërtet, sa të mundet edhe ti mundesh më shqetësu pse po bërtet. Po ja, këtë çato bërtima, këtë çaj çaj vaji tina, është shëndet për ta, sepse tek e funet nëse ai po kanë, edhe po bërtet të zhvillohen mushkënit e tij. Mm-hmm. Kështu dush me lanë që ta më u zhvillu. Kështu që do të më ditë si prend çysh ti ti reagu, çysh ti ti u sill. Fëmit, edhe nëse o 2 vjet, edhe nëse o 1 vjet, edhe sa do vjet ai që i ka, fëmit ton ka nevojë për kofe. Ka nevojë mi thotë që to kimi e prek dhe që to s'kimi e prek. Dhe kur të prek që ato që kimi e thotë s'kimi e prek, na duhet me ditë qysh me i nalë. Ose nëse s'është për këto, po thamë me ditë nashtë ai po ka nevojë për vëmendje. Dhe se rezultat që po ka nevojë për vëmendje, ai bandi së shirët saktune. Për shembull është mërzit djali jam për mu, dhe tash unë kom punu gjithë ditën, jam lodh, kam kohë me lujt me to, ai normal që do të me thyj diçka, edhe më uqu me u merr me ato thymin, dhe ti u merr me ato që ai ka thyj gotën, unë tash më merr edhe me fëmin. Tam. Mi po në realitet, unë se kuptaj që shto. Unë e kuptaj si shërragji, si fëmi idiot, që qka bane, zë saj po është të rje, nuk umë le me pëshu, edhe kështë dalëm prej kontrolit edhe më bajmë një sile të saktone. Mi po nëse heq si ty menaxhu, atër patje të fëmijët që shfaqin agresivitet, do të më bani vlerësim klinik, pe i psikologut të fëmijëve, që me pa në realitet qysh është me sjellën, qysh është me emocionet, çka është u zhvillu, dhe a është zhvillu, menderisht edhe fizikisht në mënyrë të barabartë, ose ka diçka që është të ndodhë tek fëmija. Dhe një pyetje tjetër, thotë kam djalin 10 vjeçar, në shtëpi është shumë i sjellshëm apo edukueshëm, mirë po shoqërohet me disa persona të cilët nuk janë të edukushëm dhe pastaj merë një fjallar të pest. Të të disa e këshiloj mirë, po s'kam qka i bëj, sepse në shkollë dhe në mëhallën që jemi, ka shoqërin, ka thëmë, e degeneruar. Najherë, kur janë pytje 10 vjeqare, 8 vjeqare, se kur janë pytje fëmit, shumë a mirë është me pas një shëshni të degenerume, normal, ti do shumë kujdes shumë qëfar degenerimi o ka, se nëse është në pytje veç degenerimi i fjallorit, atëherë nështë është ma mirë me pas një fjallor degenerum, se sa me ka një izolu në imrana për mrena në shpine vetë. Mirë, po në qovë se ti ki primje me zgjedhë shëshnin e tina, atëherë kjo është gabim prej anës të prindit, sepse prindrit nuk do të me pas qasi tendenca fëmijës vetë me zgjedhë shëshnin, sepse shëshnin, dikush i përshtatet dhe dikush si përshtatet, dhe kush më përshtatet, mu vendosion, ju prindemi. Dhe tash do të më mla mume, ne e këmi që ata shokë të mi që unë porri. Shumë mira, i nuk po fletë qatë fjallorit dhe shpia, mi po për mësan. Nuk ka një qare, fëmi të unë për mësu qatë fjallorit.
sepse nëse nuk e mësën në mahal, dhe ti jeni në mahal kulturune, a i ka më shku në shkull, dhe një ditë për ditë a i ka më mësu që ato. Mirë, por na duhet me eduku fëmin të onë me mirësielje dhe me sinceritet. Na me kanë të halpon me fëmin, dhe ju me thonë për shumë minishin bërtima kur vjenë të shpia dhe pse e dalja pet me ata, apo del me ata, e kuptaj. Ata janë ashtu që shjana, ti ki nevoj për shëshni. Mirë, po duhet me pas parasysh, se që do sjellë që ata që i zhvillojnë, nuk janë për ty. Disë fjallorin që ata zhvillojnë, nuk është për ty. Dhe nëse, se nuk ka rëndësi që ka ti thu fëmijës tanë, po forma që shti këzë gjithë me i thonë, aja ka rëndësi shumë të madhe. Zag, na nuk kena sjellë dhe të mira me fëmijë tonë. Dhe aja ka dalë me një shëshni degenerume, dhe ka dalë me shëshni degenerume, mirë po duhet me pas parasysh, për shumë prindit cili po banë këtë pytje, qka konsideran aj degenerim? Sepse nune si musliman, disa sjellje caktune, kam qef me i pas edhe fëmijët e mi. Mi po fëmijët e mi nuk janë qashtu që shumë kam qef, me kona e fëmija ideal, si kurse kanë qenë sahabë tonë. Mi po nuk është, nuk janë fëmijët tonë që ata që na dëshrojmë atë mirën. Shështë du të me pas parasysh, mos me full me fëmijën, ose mos me i këshillu që ato që ka dohet në realitet ose se çaja që do të e din me këshillu, po formën që shtje zgjedh me këshillu, sidomos kur jashtë fëmia në një shoqëni të caktuar në cilën nuk ban. Dhe me veshgu për startit ku po përfshihet ai me zbatu dënime, më thon po ti mundesh me dalë me shoqëni, po ti s'mundesh me përdor fjalorin, kur ti përdor çet fjalor, ti s'ke me përdor telefonin, kur ti përdor çet fjalor, ti nuk ke më shkon lojna, kur ti përdor çet fjalor, edhe me përdor dënime alternative që ndikojnë sjelljen tina, që ai më mësu, më u eduku, mos me përdor çasi fjalori ose me përdor çasi edukata të keqe, që fatkeqësisht në disa mahalla është që sjellje, po më mirë në mahall se mos me pas mahall. Ora, për faleminderit shumë për këtë informacione. Faleminderit juve, shpresoj që kemi qenë dobishëm edhe kemi qenë dobishëm për njerëzit që kanë përfituar prej neve. Patjetër, faleminderit shumë edhe herë, shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Do të takohemi nesër, deri atëherë mirëmbrëmje.